Pëndiqni ekranin kombëtar të lajmit Klan News, mirëserdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë për të njohur me lajmet dhe zhvillimet më të rëndësishme të ditës në edicionin e orës 19. Me mua Besar Djacaj në vazhdim, ju ftoj të ndiqni. Kryeministra italiane Giorgia Meloni është shprehur sërish e vendosur që të mos tërhiqet nga zbatimi i marrëveshjes me Shqipërinë për emigrantët. Në një intervistë ajo ka deklaruar se pakti mes dy vendeve do të funksionojë më së miri. Gjykata shtyn seancën paraprake ndaj ish-kryeministrit Berisha dhe të pandehurve të tjerë të dosjes Partizani. Avokati ka theksuar se do të kërkohet pushimi i çështjes ndërsa sqaroi se kur do të marrë pjesë Berisha në gjyq. Si pas rregullore së re, stacione plazhi do të kenë vetëm hotele që përputhen me normat ligjore, lejet do t'jepen për periudën 1 maj deri më 15 tetor, nga 1000 metra vi bregdetare, 300 metër do të jenë hapësirë publike. Turqia i kundërpërgjigjet sulmit terrorist të militantëve të dyshuar të Partisë së Punëtorëve të Kurdistanit. Ministria e Mbrojtjes ka njoftuar se 47 objektiva u shkatruan në operacionin ajror në veri të Irakut dhe Siris dhe u vran 59 kurd. Kombëtarja shqiptare përmirëson dy pozicione në renditjen botërore të FIFA-s, fitoria ndaj Gjeorgjisë e ka ngjitur në vendin e 65. Kosova përmirësoi 3 vende, ndërsa në krye të listës renditet Argentina. Tani më gjithësisht me të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Lajmeve. Kryeministra italiane Giorgia Meloni është shprehur e vendosur për të vazhduar paktin e emigrantëve të firmosur me homologun e saj shqiptar Edi Rama në një intervistë për median italiane Il Tempo. Meloni ka deklaruar se pakti mes dy vendeve do të funksionojë më së miri. Giorgia Meloni nuk të rriqet. Ajo u zotua se marrëveshja me Shqipërinë për emigrantët do të funksionojë. Buonasera, tanti auguri. Duke folur në 80 vjetorin e gazetës Il Tempo, kryeministra italiane tha se i kishte marrë parasysh pengesat dhe se ato do të kapërcen. Marrëveshja Itali-Shqipëri për emigrantët do të funksionojë, deklaroi Meloni. Perché il protocollo Italia e Albania è oggettivamente un progetto che può cambiare. Pakti me Shqipërinë është një projekt objektiv që mund të ndryshojë qasjen që kemi ndaj menaxhimit të migracionit të paligjshëm. Këtë e kuptojnë të gjitha vendet evropiane që po na mbështesin. Gjetja e mënyrave të reja për menaxhimin e migracionit është në konkluzionet e Këshillit të fundit të Bashkimit të Evropës, e mbështetur nga 14 vende anëtare. Kush do të frenojë migracionin e kupton që kjo është kyç, dhe kush nuk e do, nuk e mbështet marrëveshjen. Pra marrëveshja Shqipëri-Itali do të funksionojë. Unë nuk do lejoj të shkojë dëm një zgjidhje që ne kemi identifikuar në përputhje të plotë me ligjin italian dhe evropian, sepse ka një pjesë të politikës që nuk bien dakord. Kritikoi sërish vendimin e gjykatës së Romës dhe sqaroi se ai nuk lidhet vetëm me Shqipërinë, por me të gjithë emigrantët e palishëm që mbrin nga disa vende. Kryeministri e bëri të qartë se është e vendosur për të shkuar përpara me këtë projekt, pavarësisht çfarë thotë e majta italiane, që është ndikuar nga e majta europiane. Në marrëveshjen me Shqipërinë është zbatuar e drejta europiane dhe Meloni shton se vendimi i gjykatës është diktuar nga një vizion i ndryshëm nga i qeverisë. Vajza e ish-kryeministrit italian Silvio Berlusconi mbështet marrëveshjen e nënshkruar mes vendit tonë dhe Italisë për çështjen e emigrantëve. Ajo ka deklaruar se qeveria e Melonit është shumë serioze për sa i përket politikës së jashtme dhe vendimeve për ekonominë e vendit. Marrëveshja nënshkruar mes vendit tonë dhe Italisë ka hapur një debat të madh politik në shtetin fqinj. E fundit që ka reaguar për këtë çështje është vajza e ish-kryeministrit italian Silvio Berlusconi. Marina Berlusconi mbrojti qëndrimet e qeverisë së Giorgia Melonit dhe pati edhe një koment për vendimet e drejtësisë lidhur me këtë çështje. Disa gjyqtarë nuk janë armiq të babait tim apo të Melonit, por janë armiq të vendit. Unë kam një opinion pozitiv për qeverinë. Në këto dy vite, qeveria ka qenë serioze dhe autoritare në politikën e jashtme, duke u frymëzuar nga vlerat e europianizimit dhe ekonomia ka përfituar prej saj dhe këtë e tregojnë edhe faktet. Interesi të gazetarëve nëse do të merret me politikë në të ardhmen, Marina Berlusconi thotë se do t'i përkushtohet vetëm sipërmarrjes. Babai më ka këshilluar gjithmonë kundër kësaj. Unë jam një sipërmarrëse, më pëlqen ajo që bëj dhe kjo është ajo që dua të vazhdoj të bëj edhe në të ardhmen.
Këto deklarata, vajza ish kryeministrit italian i bëri gjatë inaugurimit të librarisë së saj të re në Rom. Do të ndryshim temën informacioneve tona dhe flasim për të tjera zhvillime të ditës. Gjykata ka shtyrë seancën paraprake ndaj ish kryeministrit Sali Berisha dhe të pandehurve të tjerë për çështjen Partizani. Avokati i tij ka theksuar se do të kërkohet pushimi i kësaj çështjeje, teksa ka sqaruar edhe kohën se kur Sali Berisha sipas tij do të shkojë në gjyq. Gjyqtarja Flojera Davili ka vendosur të shtypur në datën 25 nëntor seancën paraprake ndaj të pandehurve të dosjes Partizani. Avokati i Sali Berishës, Genc Gjokutaj, theksoi se dosja është voluminoze, ndërsa paralajmëroi se do të kërkohet pushimi i çështjes. Seanca është caktuar për para 10 ditësh, që neve kemi në dispozicion për të njohur aktet, po mos harroni që janë 160.000 faqe. Ne do të kërkojmë pushimin e çështjes, pastaj vendimarrja e gjykatës, palët janë në kërkim. Gjokutaj theksoi se nuk ishte e nevojshme prezenca e ish kryeministrit në seancë pasi ishte thjesht një procedurë. Avokati shtoi se Berisha do të jetë në gjyq sa herë të jetë nevojshme. Në seancat janë procedurale, prezenca e zotit Berisha nuk është e nevojshme, në një debat procedural po themi, por sigurisht që zoti Berisha në seancat ku do të jetë domosdoshme prezenca e tij për të shpjeguar një rrethan fakti apo një tjetër, do të çmohet nga ne dhe nga ai. Pas rikuperimit qëndetësor në seancë ishte edhe avokati Sokol Mëngjesi. Ai u shfaq i qeshur duke përshëndetur mediat në hyrje të gjykatës. Në seancën paraprake që do të mbahet me 25 nëntor, gjyqtarja Davili do të vendosë nëse do të nisë gjykimi i çështjes, dosja t'i kthehet SPAK apo çështja të pushohet. Sali Berisha akuzohet për korrupsion pasiv, ndaj zëndrit të tij rëndojnë dy akuza, korrupsion dhe pastrim parash. Në dosjen e ish klubit Partizani janë marrë të pandehur dhe Fatmir Bektashi, Gjimi Begeja dhe Andi Apostina. Sekretari i përgjithshëm i Partisë së Lirisë Tedi Blushi ka deklaruar se drejtësia është duke mbajtur pas një provë në burg Ilirmetër me urdhër të Edi Ramës. Ndjekim deklaratën e tij. Rëmbimi terrorist i presidentit Meta nga banda terroriste e Edi Ramës dhe e Altin Dumanit, e ngjashme me grupet paramilitare serbe të Arkanit, dhe arestimi i tij politik, e theksoi pa prova, pa fakte dhe pa dëshmi, nuk ishte gjë tjetër vetëse vula përfundimtare e faktit që mafia ka tashmë edhe drejtsinë e saj. E vetmja alternativë në këto kushte përballë kësaj mafie që ka shkelur çdo vit të kuqe, mbetet përballja pa mëshirë dhe dhëmb për dhëmb me narkoshtetin dhe me krye banditin Edi Rama dhe krye terroristin Altin Dumani. Në rast se zotit Meta i ndodh diçka e papritur, përgjegjësia do jetë personale e Edi Ramës. Në strukturën e posaçme antikorrupsion, ditën e sotme është paraqitur ish zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Agron Kuliçaj. Ai është pyetur për ngjarjen e 21 janarit 2011. Rrash deklarimit e mija në raport me rrethanat e timit, lidhur me funksionit që kam kryer në atë periudhë, dhe mbi të cilën prokuria posaçme po organizon hetime për ngjarjet e 21 janarit, dhe jashtë shpjegimet e mija shtëruse për gjitha pyetjet që janë bërë, për veprimet e ligjshme që prokuria në tërësi ka kryer në mënyrë të veçantë, struktura policisë që më kam ulur ka kryer. Për më tepër nuk mund të komentoj pasi më shkërkuar që mos jap shpjegime. Në lidhur me gjithë përfitimin e ligjshme që struktura ime që kam ulur ka kryer në atë periudhë. Kryesocialisti Edi Rama ka udhëtuar drejt New Yorkut për të rinisur turin krenar për Shqiprin. Takimi me shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të zhvillohet para ditën e së shtunës në orën 11 me orën lokale. Më datën 3 nëntor ai do të zhvillojë takimin e radhës në Selanik të Greqisë. Ndryshe nga takimet e majit në Athinë dhe Milano, formati do të jetë më i ngushtë, teksa takimet do të zhvillohen në holle hotelesh dhe jo në stadium. Në New York pritet të marrin pjesë rreth 2000 shqiptarë dhe nuk do të mungojnë edhe këngëtarët
në nisje të takimit. Fjalimet e konfirmuara janë ato të drejtuesit politik të diasporës për Partinë Socialiste Tauland Balla dhe të kryeministrit Edi Rama. Drejtuesi politik i Partisë Socialiste për diasporën Tauland Balla ka zhvilluar një vizit në Universitetin e Harvardit në Boston, ku ka marrë pjesë në një takim të organizuar nga Qendra e Studimeve Evropiane. Gjatë këtij takimi, Balla bisedoi me profesor dhe student shqiptar mbi avancimin akademik dhe profesional të diasporës shqiptare dhe perspektivën evropiane në emër të Shqipërisë. Balla vuri theksin në kontributin e rëndësishëm të diasporës në zhvillimin e Shqipërisë, duke theksuar rëndësinë e përfshirjes së talenteve shqiptar që jetojnë dhe studiojnë jashtë vendit. Sipas Ballës, Shqipëria është një moment vendimtar të historisë së saj dhe synon që brenda vitit 2030 të jetë antare me të drejta të plota e Bashkimit Evropian. Gjatë vizitës së saj në Shqipëri, presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në takim me presidentin e vendit Bajram Begaj ka vlerësuar angazhimin personal të kreut të shtetit për të ardhmen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Nga ana e tij, Begaj ka deklaruar se vendi ynë do të mbyllë në kohë të gjithë kapitujt themelor të negociatave. Presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen e përmbylli vizitën e saj në Tiranë me një takim për 30 minutash me presidentin Bajram Begaj. Në këtë takim, kreu i shtetit ka përgëzuar von der Leyen për vendosjen e integrimit të Shqipërisë dhe të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian si prioritet për gjatë mandatit të dytë të saj si presidente e Komisionit Evropian. Gjithashtu, Begaj gjatë bashkëbisedimit ka vlerësuar rolin e presidentes së Komisionit Evropian për të përshpejtuar hapjen e të gjithë kapitujve me Shqipërinë deri në fund të vitit 2025. Presidenti i Republikës i shprehu mirënjohje presidentes së Komisionit Evropian për mbështetjen ndaj Shqipërisë në rrugëtimin evropian, teksa nënvizoi edhe rëndësinë e mesazheve në samitin e fundit të Berlinit, si dhe miratimin nga Bashkimi Evropian të planit të rritjes për Ballkanin Perëndimor. Ndërkaq, në një reagim në rrjetin X, presidenti i Komisionit Evropian von der Leyen vlerësoi angazhimin personal të presidentit për të ardhmen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe angazhimin për integrimin dhe prosperitetin e rajonit të Ballkanit Perëndimor. Presidenti i Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, nisi turin e takimeve në rajon me vizitën e saj në Tiranë pas ditën e së mërkurës me një takim me kryeministrin Edi Rama. Pas takimit me kreun e qeverisë, von der Leyen përgëzoi qeverinë shqiptare për arritjet e deritanishme të vendit tonë drejt integrimit evropian. Gjithashtu, ajo vlerësoi dhe reformat e ndërmarra, të cilat i shërbejnë integrimit të vendit. Pas vizitës në Tiranë, Ursula von der Leyen do të vijojë takimet dhe me krerët e shteteve të rajonit të Ballkanit Perëndimor. E pikërisht në turin e saj në vendet e Ballkanit Perëndimor, presidenti i Komisionit Evropian është ndalur në Shkup të Maqedonisë së Veriut, aty ku ka kërkuar që palët politike të angazhohen për të miratuar ndryshimet kushtetuese. Von der Leyen ka porositur qeverinë Micoski që të vijojë edhe me ndërtimin e korridorit 8. Ndryshimet kushtetuese duhet të realizohen dhe është në interes të Maqedonisë së Veriut që të kemi sukses në qëllimin e qartë dhe të përbashkët që vendi të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, tha presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen gjatë vizitës së saj në Shkup. Zyrtarja e lartë evropiane tha se shpreson se të gjitha forcat politike në vend do të harmonizojnë qëndrimet e tyre rreth kësaj çështje, e cila do të afrojë Maqedoninë në dyert e hapura të Bashkimit Evropian, rrugtim gjatë të cilit në çdo hap do të ketë mbështetjen e BE-s. Gjatë fjalës së saj para mediave, presidenti i Komisionit Evropian vuri theksin edhe tek rëndësia që ka ndërtimi i korridorit 8. The constitutional change has to be worked on. Ndryshimet kushtetuese duhet të bëhen dhe për mua është e rëndësishme dhe sigurisht është në interes të Maqedonisë së Veriut që të jemi të suksesshëm. Andaj dua të rikonfirmoj dhe të ju siguroj se do t'ju ndihmojmë në çdo hap para se të arrim qëllimin e përbashkët. Mund të mbështeteni të ne dhe për mua është e rëndësishme që të mos shohim shumë në të shkuarën, por të shohim drejt së ardhmës dhe kapitullin e radhës dua që të shkruajmë së bashku për të ardhmen të përbashkët. Kjo sigurisht përfshin edhe projektin e rëndësishëm të korridorit të 8 që lidh vendin tuaj me Shqipërinë dhe Bullgarinë Perëndimore me lindjen, përfshir këtu edhe korridorin 10. Kryeministri Risjan Mickoski u pyet edhe rreth qëndrimit të BE-s ndaj idesë së qeverisë që ndryshimet kushtetuese të bëhen tani, por të hynë në fuqi pasi vendi të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Gjë që pushteti në vend e shikon si një garancë se Bullgaria nuk do të nxjerrë pengesa të tjera ndaj rrugës evropiane të vendit. Mickoski tha se qeveria dhe Bashkimi Evropian kanë qëllime të përbashkëta,
por përsëriti edhe një herë se ai do të punojë që të mos shkelet krenaria dhe digniteti i qytetarëve. Eurodeputeti Andreas Schider nga Socialdemokratët Austriak do t'jetë raportuesi i ri i Parlamentit Evropian për Shqipërinë. Schider zëvendëson në këtë detyrë ish eurodeputeten Isabel Santos. Ajo do të monitorojë reformat e integrimit në vendin tonë në Bashkimin Evropian, si dhe do të hartojë raportet e vlerësimit. Demokratike Albana Vokshi ka deklaruar se deputetët demokrat kanë informuar në institucionet në Parlamentin Evropian për shkeljet e ligjit që sipas tyre ndodhin në Shqipëri. Sipas saj, ligjvënësit evropian kanë shprehur mbështetje për demokratët. Pas manifestimit sensibilizues para Parlamentit Evropian, deputetët e Partisë Demokratike kanë vijuar takimet me eurodeputetët në Strasburg. Demokrati Albana Vokshi, e cila ishte pjesë e këtyre takimeve, tha se eurodeputetët janë informuar për shkeljet e kushtetutës në vendin tonë, si dhe për arrestimet që sipas demokratëve po bën drejtësia me urdhër të kryeministrit Edi Rama në radhët e opozitës. Unë dalëm në sulmin e pa precedent ndaj opozitës me qëllimin e vetëm shkatrimin e saj para zgjedhjeve parlamentare. Informuam gjërësisht në lidhje me arrestimin politik të kryetarit të Partisë Demokratike zotit Sali Berisha. Informuam rreth jo arrestimin, se nuk ishte arrestim, a ishte rëmbim në mes të ditës të ish presidentit, ish kryeministrit dhe ish kryetarit e parlamentit zotit Meta. Deputetja thot se pasi union me kauzat e opozitës, eurodeputetët kanë shprehur mbështetjen për demokratët. Gjetëm mirëkuptimin dhe mbështetjen e të gjithë grupeve të ndryshme politike, po edhe të gjithë funksionarëve të lartë që neve takuam. Ne do të përdorim të gjitha hapësira dhe të gjithë mjetet ligjore, institucionale, në Parlamentin Evropian, në Këshillin e Europës, për të ngritur gjitha shqetësimet që janë jo vetëm të opozitës, por të Shqipërisë dhe të Shqiptarve. Të mërkurën një grup deputetësh demokrat me pankarta në duar në gjuhën angleze, me akuzën ndaj qeverisë Rama, zhvilluan manifestimin sensibilizues para Parlamentit Evropian, ndërsa një grup tjetër zhvilloi disa takime me europarlamentarët brenda këtij institucioni. Pas kthimit nga Strasburgu, demokratët do i rikthehen aksionin në parlament, si dhe përgatitjeve për protestën e 29 tetorit, ku synohet bllokimi i rrugëve kryesore në disa qytete të vendit. Kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali gjatë takimit në Letoni, ku mori pjesë në samitin e tretë parlamentar të platformës ndërkombëtare për Krimen, pati një takim me presidentin e Bundestagut Gjerman dhe me kryetarin e parlamentit të Polonisë. Me homologun Gjerman, Spiropali u shpreh se Shqipëria ka bashkëpunim të suksesshëm me Gjermaninë në kuadër të procesit të Berlinit si një mbështetës i fuqishëm i integrimit ekonomik të rajonit. Në takimin me homologun polak, kryeparlamentarja Spiropali ka theksuar gjithashtu edhe rolin e Polonisë në integrimin e Shqipërisë dhe rajonit në Ballkanin Perëndimor. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka informuar përmes rrjeteve sociale për takimet që ka patur në të gjithë Shqipërinë për skemën e pensioneve. Fotoalbumi i diskutimit të hapur për pensionistët në rrugën drejt Shqipërisë 2030, ku qeveria dhe grupi parlamentar i Partisë Socialiste janë të angazhuar në të gjithë Shqipërinë për të ndarë me pensionistët fakte dhe pikpamje mbi sfidën e përfshirjes së tyre në hapësirën e rritjes ekonomike të vendit, përfundon postimi i kreut të qeverisë shqiptare. Me pensionistët në Tiranë u takua edhe kryetari i Bashkisë Erjon Velia, i cili ishte në njësin numër 7. Ai tha se qeverisja socialiste po synon të rrisë ndjeshëm pensionet duke nisur nga viti që vjen. Velia ka deklaruar se është momenti që të bëhet një reformë historike në këtë aspekt. Drejtuesi politik i Partisë Socialiste për Qarkun e Tiranës Erjon Veliaj tha se duke filluar nga viti tjetër qeveria synon një rritje masive të ndjeshme të pensioneve. Indeksimi është një detyrim ligjor i fund vitit për të pasur parasysh inflacionin e atij viti. Ndërkohë, propozimi i qeverisë është për një rritje masive të ndjeshme në xhep, të ndjeshme në shport, të ndjeshme në pagesë të pensioneve nga viti tjetër e tutje. Ideja është tetor, nëntor, dhjetor, ne marrim të gjithë propozimet, pastaj me buxhetin e rritur të shtetit. Bashkia do bëj pjesën e vet për abonen e pensionistit nga 1 janari e tutje që paktën aq 200.000 lek, pa aq që kemi mundësinë.
Qeveria ka mundësi më shumë për të bërë më shumë. Dhe të gjithë të ofrojmë një paket ku vërtet të ndihet një rritje ndjeshme e pensionit. Kryebashkiaku tha se takimet me pensionistët janë për të informuar ata, për të marrë mendime, për të përmirësuar skemën e re të pensioneve. Në vitin 2013 nuk e kishim luksin ta bërim këtë bisedë. Reforma e pensioneve ishte në faliment. Ishte një reformë pa dysheme. Pra, s'kishte fare dysheme. Kush s'ka punuar e kishte zero. I vendosëm një dysheme. Fitojmë dysheme në 70.000 lekë pensioni social. Sot ka vajtur rreth 100.000 lekë pensioni social, po ishte pa dysheme. Do thotë që njerëzit binin në një humner pa fund dhe nuk interesoi askush. Dhe i ngjante tamam pusetave të Tiranës. 2013 s'kishte puseta Tirana. Binin njerëzit puset. Puset ishte edhe skema e pensioneve. Sot Bashkinë e Tiranës themi nuk diskutojnë fare pusetat. Sot diskutojnë se si Bashkia e Tiranës gjithashtu do kontribuojë 200.000 lekë në vit për çdo pensionist duke i bërë transportin falas. Velia i theksoi se në këtë 80 vjetor të shirimit, kjo është mënyra më e mirë për ta përfunduar këtë vit me super reformën e pensioneve, me bonusin e fund vitit, me abonen e transportit falas dhe me rritjen e ndjeshme të pensioneve. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku dhe ministria e bujqësisë Anila Dena janë takuar me fermerët në Lushnje, teksa folën për mbështetjen ndaj tyre fal skemës kombëtare të investimeve. Të dyja përfaqësuesit e qeverisë kanë deklaruar se ndihma do të shpërndahet në disa sektorë. Ndalesa e radhës për prezantimin e skemës kombëtare të investimeve ishte me fermerët e Lushnjës. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku dhe ministria e bujqësisë Anila Denaj nënvizuan se mbështetja do të jetë në disa drejtime, jo vetëm në subvencione. E dini kush janë kërkesat kryesore që kanë marrë kohët e fundit, ju e dini sepse një pjesë prej jush mi ka bërë, janë rrugët të cilat çojnë drejt parcelave tuaja. Ose nga ana tjetër, është energjia elektrike që tashmë nuk bëhet fjalë që të arrinë në lagjet e banuara, por bëhet fjalë që të shkojë pranserave tuaja. Ministri Anila Denaj u shpreh se skema kombëtare e investimeve do të mbështesë sektorin e blegtorisë, serave, por dhe akuakulturën. Edhe sektori blegtorisë bashkë me atë të serave ka marrë një vëmendje të rëndësishme në këtë skemë kombëtare. Si? Duke ndihmuar në rritjen e sipërfaqeve në hektar në investime në sera dhe duke kontribuar në mënyrë të drejtpërdrejtë në ndështime të reja për stabilimentet e mbashtimit të kafshëve dhe të shpendve. Edhe akuakultura si një zë shumë i rëndësishëm, produktet peshkore të zëna në det nëpërmjet sistemit të akuakulturës. Aplikimet për skemën kombëtare të investimeve do të jenë të hapura për të gjithë fermerët dhe blegtorët deri më 8 nëntor të këtij viti. Në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ka dëshmuar për herë të parë sot Leonard Duka i akuzuar për vrasjen e Santiago Malkos. Ai ka deklaruar se nuk ka patur asnjë konflikt me të dhe se me Ervis Martinajn ishin ndarë pa borxhe. Leonard Duka i akuzuar i kryesor për vrasjen e ish-policit Santiago Malko në gusht të 2019-s dëshmoi për herë të parë para gjykatës së posaçme që nga momenti e ekstradimit të tij nga Belgjika. Ai mohoi konfliktet me Ervis Martinajn dhe gjithashtu mohoi se të atin e tij e kishin dhunuar teksa SPAK i konsideron këto dy shkaqet e vrasjes së ish-policit. Ervis Martinajn e kam pasur shok prej 15 vitesh. Më pas jemi ndarë dhe un kam gëzuar respekt për të, secili mori drejtimin e vet. Të dy jemi marrë me baste. I kemi pas të përbashkëta, pastaj u ndam. Kemi nisur që në 2006-ën. Nuk ka pasur asnjë marrëdhënie borxhi mes meje dhe Ervis Martinajt, pasi jemi ndarë. Duka tha në nisje të dëshmisë së tij se ishte shpallur në kërkim edhe pse policia ditën kur ishte vrarë Santiago Malko e kishte shoqëruar për verifikim dhe e kishte liruar, duke pretenduar se kjo ishte bërë pas ndërhyrjeve dhe korrupsionit. SPAK e akuzon atë bashkë me të vëllain Erlis Dukën, ky i fundit në kërkim se kanë organizuar vrasjen e Santiago Malko si shkak i përplasjeve që kishin me Ervis Martinajn. Një ngjarje e rëndë ndodhi në Fier aty ku një person tentoi të djeg prindërit duke i vënë flakën banesës. Prindërit u shpëtuan falëndimës së fqinjve dhe forcave zjarfikse, teksa uniformat blu vun në pranga 42 vjeçari. Dytë moshuarit banesa të cilve u përfshin nga flakët në Fier, u tentuan që të vriteshin nga djali i tyre. Policia e këtij qyteti ka arrestuar 42 vjeçarin Altion Sulejmani, i cili rezulton person me probleme të shëndetit mendor. Mësohet se 42 vjeçari fillimisht ka ndezur zjarr në pjesën e kuzhinës e më pas është larguar duke i mbyllur prindrit brenda
Kur kanë parë që flakët po përhapeshin, ka qenë i zoti i shtëpisë, ai i cili është përpjekur që të hapë njërin prej dritareve e të kërkojnë ndihmë nga fqinjët. Njëri prej tyre ndërhyri për t'i ndihmuar, duke i shpëtuar burrë e grua. Ishte të friksuar? Të friksuar normale. Panik, gjitha i zjarri i madh po i vente në dhomë. Në fjalë fatmirësisht ndërhyri shpejt zjarfiksja. Po, edhe i nxuar të gjallësh. Nuk patëm dëmtime. Dytë moshuarit ndodhen ende në spitalin e Fierit, ndërsa sipas mjekëve janë në gjendje të mirë shëndetësore. Burrë e grua jetonin vetëm me djalin e tyre të sëmur, i cili prej kohë shkurohej. Policia Tiranës ka vënë në pranga autorët e vjedhjes së një marketi, ngjarje që ndodhi në rrugën e Dibrës në kryeqytet. Të maskuar, ata morën nga kasaforta rreth 1 milion e 500.000 lekë të ri. Këto janë pamjet e vjedhjes së një supermarketi në kryeqytet. Një njeri shfaqet i maskuar dhe shkon direkt te kasaforta duke marrë një qese me para. Bëhet fjalë për shumën prej 1.5 milion lekësh të rinj. Ai bashkëpunon me një tjetër person, gjithashtu i maskuar, i cili e priste në ambientet e jashtme. Ngjarja ndodhi në 21 tetor pas mesnatë në një biznes në rrugën e Dibrës. Pasi kryen grabitje, dy autorët u larguan rrugicave drejt banesave të tyre. Para se të mbërrinin në shtëpi, dy hajdutët hoqën maskat, veprime që u filmuan nga kamera sigurie. Pas qyrjes së pamjeve filmike, ata u identifikuan. Të arrestuarit janë Rej Sylla 21 vjeç dhe Artur Pashkaj 36 vjeç, të cilët akuzohen për vjedhje me pasoja të rënda. Gjatë kontrollit në banesë të Riut, Sylla i është gjetur edhe një pistolet të cilën e kishte groposur së bashku me krehrin me fishek. Agjentët e komisariatit numër 4 në Tiranë sekuestruan edhe shumën prej 800.000 lekësh të rinj që dyshohet se janë para që vollen në supermarket. Policia e ka të paqartë akoma nëse ka patur bashkëpunëtor për kryerjen e vjedhjes, pasi derën e kanë hapur me çelës dhe pathyerje. Rej Sylla dhe Artur Pashkaj rezultojnë me precedent penal në fushën e vjedhjes dhe grabitjes. Një sasi lëndë e narkotike është gjetur në një magazin në fshatin Voskop të Korçës. Këto janë edhe pamjet nga vendi ku është gjetur lënda narkotike gjatë një aksioni policor. Burimet bëjnë me dije se droga transportohen nga një vend në tjetrin dhe këto ambiente që shihni janë vendi ku ishte fshehur pikërisht lënda narkotike në mënyrë të përkohshme. Dyshohet për disa të arrestuar, teksa mes tyre ka edhe gra. Lënda narkotike po peshohet, ndërsa policia thotë se është duke punuar për zbardhjen dhe dokumentimin e plot të kësaj ngjarje. Do të mbesim në Korçë me informacionet tona kësaj here për një aksident me pasoja të rënda. Një makinë tip Peugeot përplasi në lagjën numër 10 një person rreth 50 vjeç i cili ishte duke kaluar rrugën. Personi humbi jetën teksa drejtuesi i automjetit u shoqërua në komisariat për të sqaruar rrethanat në të cilat ndodhi aksidenti. Si pas regulore së re, stacione plajji do të kenë vetëm hotelet që përputhen me normat ligjore, lejet do t'jepen për periullën 1 maj deri më datën 15 tetor. Është vendosur që në 1.000 metra vi bregdetare, 300 metra duhet të jenë hapsir publike. Prioritet për stacione plajji në sezonin e ri turistik do të kenë vetëm strukturat akomoduese, pra hotelet, si ato të vijës së parë edhe ato që kanë afërsi me të, si pas regulore së re. Tashmë në dokumentet e botuara nga qendra e botimeve zyrtare, saksohet mënyra se si do të procedohet për sezonin e ardhshëm ku subjektet duhet të përmbushin një sër kushtesh për të përfituar hapësirë të shfrytëzueshme si stacion plazhi. Ndërkryesorët është fakti që të jenë struktura akomoduese të regjistruara dhe të kategorizuara. Subjektet që dëshirojnë të ushtrojnë veprimtarinë duhet të plotësojnë një sër kriteresh. Këto përfshin regjistrimin si person fizik ose juridik, aplikimet do të bëhen në portalin e-Albania dhe gjithçka do të bëhet në bashkëpunim me njësitë vendore. Konkretisht, në pikën 7 të regulores, nënvizohet se në stacionin e plazhit ushtrojnë veprimtarinë subjektet që plotësojnë kriteret e kësaj regulore dhe që lidhin një kontratë qiraje për përdorimin e hapësirës së plazhit në varësi të kapacitetit të strukturës akomoduese, si dhe rast pas rasti me njësiteve qeverisës vendore përkatëse. Ndarja sipërfaqes së plazhit të lejuar si plazh privat apo publik do të kryhet sipas gjatësisë në vijën linare të hartës, duke ruajtur raportin 300 metra hapësirë publike për çdo 1000 metra vi plazhi. Plazhet ku ndërkohë nuk ka struktura akomoduese në masë, siç janë Divjaka dhe Fieri, sipas rregullores do të kalojnë me stacione plazhi për bar restorantet, duke vendosur kushte për këta të fundit.
Periudha brenda të cilës ushtrohet veprimtaria e stacionit të plazhit është nga 1 maj deri më 15 tetor të çdo viti dhe kur subjekti ushtron veprimtarinë. Në rastet kur njësitë vendore kanë kontrata me subjekte që shkojnë deri në vitin 2025, ato kontrata vijojnë edhe këtë sezon, edhe nëse nuk janë struktura akomoduese, por vetëm aktivitet stacion plazhi. Ministria e Mbrojtjes ka ndërmarrë një fushat sensibilizuese që të rinj të bëhen pjesë e forcave të armatosura për ushtar aktiv, aplikimi është i hapur deri më datën 31 dhjetor. Forcat armatosura po bëjnë fushata sensibilizuese për të rekrutuar personel të rinj. Dita e hapur me qëllim sensibilizimin e komunitetit dhe sidomos të rinjve, që të marrin pjesë në konsiderat rekrutimin e forcave të armatosura, u organizua edhe në Thuman, pjesë e bashkisë Fushkruj. Interesi të rinjve për të mësuar se çfarë bëjnë forcat ushtarake ishte i lartë. Togiria Engji Beshello, pjesë e këtij aktiviteti në Thuman, tha se çdo i ri në moshë madhore ka mundësi që të aplikojë për ushtar ose detar aktiv. Jemi munduar domethënë që të shkojmë në çdo qytet për të informuar, për të bërë pjesë e forcave të armatosura, për të bërë pjesë për ushtar profesionist, është mosha 18 deri në 30 vjeç. Këto aplikimet ne i kemi të hapura dhe janë të hapura deri në datën 31 dhjetor. Ajo për 6 vitesh ishte bashkuar forcave ushtarake dhe u bëri apel edhe vajzave që të aplikojnë. Ju them gjitha vajzave, do me thënë që janë më dyshje për të qënë pjesë e forcave, ju them që po, ta zjedhin si profesion, është një profesion shumë i bukur, një profesion që të jep shumë, do me thënë, për të ardhme një jetë. Unë jam shumë e lumtur që jam pjesë e forcave të armatosura, është një profesion që unë e kam zjedh vetë me dëshirë, e kam pas ëndër me pak fjalë, që e kam realizuar, dhe ndodhem tu. Domethënë jam fiks aty ku doja të isha. Të gjithë interesuarit që duan të bashkohen forcave të armatosura kanë afat për aplikim deri më 31 dhjetor. Aplikimi bëhet në portalin i Albania. Benefitet e të qenit pjesë e ushtrisë janë të mëdha, ndërkohë që edhe trajtimi financiar i tyre është rritur. Do të ndalemi tek zhvillimet nga Kosova, ku është mbyllur pa rezultat takimi i radhës mes kryenegociatorëve të Kosovës dhe të Serbisë në Bruxelles. Fillimisht Besnik Bislimi dhe Petar Petković janë takuar me të dërguarin e Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak, ndërsa pasdite është mbajtur edhe takimi trepalësh për gjetjen e mënyrave për zbatimin e marrëveshjeve të kaluara në rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve. Ky është takimi i parë trepalësh dhe pas më shumë se 3 muajsh pasi në takimet e kohëve të fundit Bislimi dhe Petković nuk kishin arritur pajtueshmëri për t'u takuar së bashku. Në Bashkimin Evropian, por edhe në NATO, gjithnjë më shumë po shprehin pakënaqësi lidhur me rrjedhën aktuale të dialogut, duke thënë se procesi nuk po prodhon në rezultatet e arritura. Kështu ka konstatuar edhe sekretari përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte, duke shprehur shqetësim për këtë çështje. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se pret dinamik të re nga Komisioni Evropian sa i përket dialogut mes Serbisë dhe Kosovës. Flasim për kulturë tani, ku në Lezhë janë ekspozuar botimet e shkrimtarit At Gjergj Fishta. Aktiviteti është zhvilluar në kuadër të 153 vjetorit të lindjes së shkrimtarit të madh. Ishte viti 1994 kur në një godinë të braktisur në Lezhë u hap shtypshkronja e parë me emrin e Gjergj Fishtës. Ishte iniciativa e Frano Kullit, një apasionuar pas letrave. E rrugtimi 30 vjeçari kësaj shtypshkronje në botime u prezantua në një aktivitet. Sot kur bëjmë bilancin pas 30 vjetëve dhe numrojmë numeracionin e veprave që ne kemi arrit të japim lexuesit shqiptar, jemi sigurisht të lumtur, unë jam shumë i gëzuar. Pjesë e eventit ishin edhe kryetari i bashkisë Pierin Dreu e personalitete të fushës së letrave e kulturës. Bashkia e Lezhës, unë personalisht, do jemi gjithmonë ka të njerëzve që janë produktivë, që janë pozitivë, që nuk prodhojnë konflikt,
që nuk prodhojnë të keqen. Me rastin e 153 vjetorit të lindjes së shkrimtarit të madh Ad Gjergj Fishta, Bashkia e Lezhës gjatë këtyre ditëve ka organizuar një sër aktivitetesh. Ishte gjithçka për këtë edicion, informoni në Klan News për të qenë gjithmonë në kontakt me lajmin.